Marveshja me Danimarkën për marrjen në shfrytëzim të hapësirave të burgut në Gjilan ndau në dysh opozitën në kuvend. Për votimin e saj dhe marrëveshjeve tjera ndërkombëtare nga Partia Demokratike e Kosovës, thonë se nuk do të marrin pjesë fare në votim. Në rast se do të ketë një dakordim të shumicës dhe forcave tjera politike në kuvend për një datë përcaktuar për zgjedhje, ne do të votojmë marrëveshjet, në të kundërtën, ne nuk do të mbështesim asnjë marrëveshje ndërkombëtare të kësaj qeverie. Në votim do të marrim pjesë, por deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk janë unik sa i përket kësaj marrëveshje. Nuk ka unanimitet dhe ka dallime mbrana grupit për qëndrimin, se si do të artikulohet me vot. Por ndryshe mendojnë nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Do t'i votojmë marrëveshjet ndërkombëtare, do të votojë edhe këtë marrëveshje ndërkombëtare. Kemi qenë të informuar e kësaj rrodhe prej ministrit, mirë po edhe më herët për përmbajtje. Megjithatë, nga vetëvendosje shpresojnë të ratifikohet marrëveshja me Danimarkën. Në të kundërtën, i ndëndojmë raportet bilaterale dhe strategjike me partnerin tonë, siç është mbretëria daneze. Kjo marrëveshje është ratifikuar në Parlamentin danez në vitin 2022, ndërkohë Kosova dhe Danimarka në dhjetor të vitit 2021 kanë nënshkruar një letër pëlqimi, sipas të cilit 300 qeli burgu të Kosovës do të jepen në shfrytëzim shtetit të Danimarkës. Erisa, veç këtyre përplasjeve, nëse mund të quajmë